Deri më sot nuk kam parë asnjë analizë të shoqërisë son postkomuniste 32 vjeçare në planin ekonomik, politik dhe mandej dhe etik. Shpesh e vëre se indicjet për të bërë analiza nuk vinë nga njerëz me diploma apo të shtresës së pasur, po nga njerëz modest që janë vëzhgues të mirë të marrëdhënieve dhe luftës midis shtresave shoqërore në planin ekonomik, politik dhe etik. Sot në televizionet kombëtare ka 11 emisione politike nga hëna në të enjte. Në fakt, politik është një fjalë e madhe për një vend si Yni me 3 milion banor me një nivel akademik shumë të ulët. Gjithçfarë diskutohet në këto emisione rreth një vit e gjysëm është si do bashkohet PD-ja dhe si do mundet Edi Rama. Asnjë emision me temë sociale për be, asnjë përsiatje për të trajtuar tema rreth marrëdhënieve etike në përgjithësi, ndërsa trajtimi në tyre në fshat asnjë shkon kujt ndër mend. Edhe në ndonjë rast që është tentuar temë sociale, diskutimi ka qenë me panele ignorant të fushës, me një përgatitje minimale pra as pak profesionale. Shkaku? Bie audienca. Asnjë shkrimtar ose analist shqiptar, kryesisht ata që kanë dhe në një vilë në fshat, nuk është futur në brendësi të marrëdhënieve ekonomike në fshat, apo të punëve në bujqësi dhe prodhimit bujqësor, ku kryetari bashkisë e mëron në përposte kunatin e tij, Baxhanakun, vllajin e Baxhanakut, kunatin e vllajit, vjerin e motrës e të tjerë. Gjithë njerëzit më besnik dhe shumë të afërt me të, që kanë zënë administratën cep më cep. Nëse do shojmë në retrospektiv se si u sollë politika me fshatin në lidhje me ndarjen e tokës apo privatizimin e të gjithë objekteve si pjesë të marketimit bujqësor, në rastin më të mirë ligji 7501 që ia dha tokën fshatarit në përdorim dhe jo me tapi, ishte një vendim politik, para për të mos i bërë të pakënaqur shumicën e fshatarëve. Ata nuk donin kursesi të riktheheshin ish bejlerët dhe agallarët, por ca bejlerë dhe agallarë me tesëra partije të konvertuar në PS dhe PD, u krijuan me shpejtësi të frikshme falë këtij ligji, në mënyrë që të siguronin pushtetin dhe në rastin më të keq krijuan feudin në fshat, ndërsa objektet e marketingut u privatizuan pas një rregull, duke lënë të lirë pronarin e ri të ndronte destinacionin e tyre, duke bllokuar prodhimin e ar në pamundësi për ta nxjerrë në treg. Sigurisht që edhe opozita e kohës ishte në parlament dhe bashki kanë votuar ligjet si vendime politike të momentit, por që krijuan një kosto shumë të madhe sociale, ekonomike dhe etike, ndërsa politika ka luajtur sistematikisht me vuajtjet e fshatarëve, herë duke akuzuar pushtetin e herë duke bërë premtime elektorale, për të cilat kanë qenë të vetëdijshme se nuk do i mbanin. Lideri historik që përmbysi diktaturën e ka pranuar gabimin pas u shpall non grata në takime me folkloristët. Tani un kam vite që i dëgjoj këta borgjezët dhe aristokratët që qajnë dhe mallkojnë edhe pse i shoh shumë mirë ekonomikisht, po shumë mirë vërtet. Un takoj shumë njerëz të pasur që qajnë dhe ankohen, edhe pensionistë me shtëpi dhe në fshat dhe në bregdet, të cilët ua kanë blerë fëmijët që kanë jashtë. Kam parë këtë verën që kaloi në bregdet, një familje numeroze e cila ule në bar kafe bashkë me fëmijët dhe shpërdoronte para në mënyrë krejt panevojshme, saqë gjërat derdheshin, akulloret hidheshin, ndërsa un bëhesha gati për t'u ngritur që t'u mbaja dorën fëmijëve. Pastaj folën me zë të lartë për çmimet, jetën e vështirë dhe sigurisht komunistët, niprit dhe bitë e tyre e të tjera. Këta njerëz flasin për vila politikanësh në gjirin e Lajzit, por unë në fakt kam parë aty një qytet me vila. E çuditshme në fakt, por çfarë kanë bërë shumica e shqiptarëve? Ata u vënë në kërkim të parasë së shumtë me çdo lloj mjeti, duke fituar aq shumë sa e tejkaluan masën në mënyrë të tillë, sa filluan të bëjnë jetë luksi me shumë shtëpi, shumë makina, shumë prona, të gjitha të pajustifikuara. Janë këta që qajnë më së shumti. Është ai djali me foristrat dhe babai me dhi. Ata zotrojnë shumë prona dhe para, por u mungon statusi. Shoqëria jonë është si një mur që lëkundet, një mur me tulla të thyera, ndërsa tullat e mira janë pothuajse periferike. Ky mur nuk mund të mbulohet me foristrada, ura, tunele, aeroporte e ku di unë se çfarë. Njerëzit kanë humbur sensin e punës, dëgjojnë përdit histori korrupsionin politik, nuk ka edukim nga mediat, nga mësuesit, pedagogët, mungon dija. Unë kam vëre me shqetësim se njerëz me diploma nuk kuptojnë shqipen e shkruar, ose nuk ka nerva të lexojnë dy reshta. Këtë gjë politika nuk u a tha shqiptarve, ajo ju tregoj atyre çekun e bardh, para nga qielli dhe jo punë.